Politikanët e publicisti njohur Besnik Mustafaj ka promovuar librin e tij Autoportret me teleskop. Në promovimin e këtij libri, i cili flet për karrierën e autorit, kanë marrë pjesë politikanë, shkrimtarë dhe artistë njohur nga mbar trevat shqiptare. Nga kryelibrat e tij, vera e përjetshme, unë i dërgova një letër sinqert, padyshim, spontane dhe sinqert, ku e ftova Besnikun që të merr gjithçka dhe të merr vetëm në prozë. Është kthyer plotësisht në kohë plot, jo part-time, te këndërsia dhe prandaj edhe ne, edhe unë, duhet t'i përgjigjem në kohë plot si lexues. Në fjalën e tij, autori i librit Besnik Mustafaj falenderoi të gjithë të pranishmit, ndërsa shprehur se angazhimi i tij politik është bërë pengesë për mosbotimin e librave të tjerë. Në fjalën e tij, autori i librit Besnik Mustafaj ka falendëruar të gjithë të pranishmit. Kam këto vjet një përpjekje sistematike, aq sa mundem, me dalë sa më pak në televizor që njerëzit të harrojnë politikanin dhe të fillojnë më kujtu për shkrimtarin, sepse shkrimtari jam unë, ai tashi që dua të shkoj tek njerëzit, shkrimtari jam unë që dua ta dëgjoj njerëzit, doja të kam punu 5 vjet për këtë libër. Dhe doja të shihja nëse kam bërë mirë apo jo që kam ikë nga politika. Në qovë se libri do t'ishte i keq, do t'ishin 5 vjet të humbura. Me sa duket nuk ka dalë një libri i keq, një roman i keq, dhe kjo është një siguri që vendimi që kam marrë për të lënë politikën ka qenë i drejtë. Ceremonia e promovimit të librit ishte organizuar nga komuna e Shëngjinit në vendlindjen e atë Zef Pullumbit, figurën e të cilit e vlerësoi vetë Mustafaj, ndërsa ky roman në ditët e vijim do të promovohet edhe në qytetet e tjera të Shqipërisë.